Emra që lidhen me ditën ose stinën kur ka lindur fëmia. Ka prindër që zgjedhin emrin sepse u pëlqen tingulli, të tjerë sepse ka një kuptim të bukur, disa sepse është emër familjar, por ka edhe nga ata që zgjedhin emrin duke parë kalendarin, ditën, muajin, stinën. Sepse momenti kur lind një fëmijë nuk është thjesht një datë, është një atmosferë, një dritë, një temperaturë, një ndjesi. Një fëmijë që lind në pranverë sjell aromë lulesh. Një fëmijë që lind në dimër sjell qetësinë e borës. Një fëmijë vere sjell energji. Një fëmijë vjeshte sjell ngrohtësi dhe thellësi. Dhe shpesh prindrit duan që emri ta mbajë atë kujtim për gjithmonë. Emra që lidhen me stinën e pranverës. Pranvera është stina e rilindjes. Simbolizon fillimin, freskinë, dritën të fortë pas dimrit. Prandaj, emrat e pranverës shpesh lidhen me lule, me gjelbërim, me dritë dhe me shpresë. Emri i parë, lule. Emër i thjesht, i pastër, plot simbolik. Një fëmijë lindur në muajt mars, prill apo maj, shpesh merr emër që lidhet me lulëzimin. Lule përfaqëson bukurinë që rritet natyrshëm. Flora, një emër që vjen nga natyra dhe i përket gjithçkaje që lulëzon. Tingëllon ndërkombëtar, por është i kuptueshëm dhe i dashur në shqip. Është një zgjedhje elegante për vajzat e pranverës. Blerta, i lidhur me gjelbërimin, një emër që mbart idenë e jetës së re dhe të natyrës që zgjohet. Blerta është pranverë në formë emri. Erion, era. Era e pranverës është e butë dhe e ngrohtë. Një fëmijë lindur në këtë stinë shpesh merr një emër që lidhet me frymën e re. Era është një emër minimalist, modern dhe simbolik. Marcela, për vajzat e lindura në muajin mars, ka elegancë, ritëm dhe lidhje direkte me kalendarin. Emra që lidhen me stinën e verës. Vera është energji, është diell, det, pushime, dritë e gjatë. Fëmijët e verës shpesh përshkruhen si të hapur, të ngrohtë dhe plot gjallëri. Prandaj, emrat e kësaj stine shpesh lidhen me diellin, dritën dhe ujin. Emri i parë, diellza, diell. Emra që lidhen drejt për drejt me burimin e dritës. Janë emra të fortë, me kuptim të qartë. Një fëmijë lindur në korrik apo kusht shpesh merr një emër që përfaqëson rrezet. Jon, Jona. Për ata që lindin pranë detit, deti Jon ka frymëzuar shumë familje. Jon dhe Jona janë emra të shkurtër, të fortë dhe me lidhje natyrore. Arta. Vera shpesh shoqërohet me ngjyrën e artë të grurit dhe diellit. Arta simbolizon dritë, vlerë dhe ngrohtësi. Vera, një zgjedhje drejt për drejt dhe klasike. Emri i stinës vet, minimalist dhe i lehtë për të shqiptuar në çdo gjuhë. Kaltër, Kaltrina. Ngjyra e qiellit të pastër të verës, një zgjedhje poetike dhe e rrallë. Emra që lidhen me stinën e vjeshtës. Vjeshta është stinë e pjekurisë, është periudha e korjes, e ngjyrave të ngrohta e reflektimit. Fëmijët e lindur në vjesht shpesh perceptohen si më të qetë dhe më të thellë në karakter. Ardit, Ardiana. Edhe pse lidhen me dritën, shpesh përzgjidhen për fëmijët e vjeshtës, për shkak të lidhjes me arin e stinës. Gështenja, një zgjedhje shumë e rrallë, por poetike, simbolizon natyrën e vjeshtës. Vesa, edhe pse përdoret për çdo stinë, shpesh lidhet me mëngjeset e freskëta të vjeshtës. Melisa, një emër natyror që shpesh zgjidhet për lindjet në stinën e korjes. Emra që lidhen me stinën e dimrit. Dimri është qetësi, është borë, bardhësi, reflektim dhe thellësi. Fëmijët e lindur në dimër shpesh mbartin një simbolik të pastërtisë dhe forcës së brendshme. Bora,
një nga emrat më poetik dhe minimalist, simboli pastërtisë dhe fillimit të ri. Bardh, bardha, ngjyra e dimrit, emra të fortë, të shkurtër dhe me rrënjë të thella. Noel, Noela, për lindjet e fundvitit, emër që lidhet me festën, dritën dhe shpresën. Kristal, i lidhur me akullin dhe pastërtinë e dimrit, një emër modern me simbolik të qartë. Emra që lidhen me ditën e lindjes. Disa prindër zgjedhin emra sipas ditës së javës. Në disa kultura, kjo është traditë e fortë. Edhe tek ne, ndodh që një fëmijë lindur të dielën të marrë një emër që lidhet me diellin. Një fëmijë lindur të hënën mund të marrë një emër që lidhet me hënën, si Hana. Disa zgjedhin emra shenjtorësh sipas ditës në kalendar. Disa zgjedhin emra që lidhen me një festë kombëtare apo fetare që përkon me lindjen, sepse dita e lindjes bëhet pjesë e identitetit. Pse kjo zgjedhje është kaq e veçantë? Sepse nuk është vetëm emër, është histori. Kur një fëmijë pyet pse ma zgjodhet këtë emër, përgjigjja bëhet kujtim. Sepse linde në ditën e parë të pranverës, sepse linde kur binte borë, sepse linde në një mëngjes me diell të artë. Këto histori krijojnë lidhje emocionale. Emri si fotografi e momentit. Një foto ruan një çast, një emër ruan një stinë. Ai e mban përgjithmonë atmosferën e asaj dite. Dhe sa herë përmendet, rikthen kujtimin e lindjes. A është zgjedhje e mirë? Po, nëse ka kuptim për ju. Një emër i lidhur me stinën nuk është thjesht estetik, është simbolik. Ai mbart një pjesë të natyrës dhe kohës, dhe kjo e bën të përjetshëm. Si përfundim, një fëmijë lind në një moment të caktuar, por ai moment mund të jetojë gjithë jetën përmes emrit. Pranvera, vera, vjeshta apo dimri, çdo stinë ka magjinë e vet. Dhe ndoshta, emri është mënyra më e bukur për ta ruajtur atë magji për gjithmonë. Nëse ju pëlqejnë videot tona, ju ftojmë të na bëni like, comment, share dhe subscribe. Gjithashtu, kemi playlist vetëm me sugjerime emrash për fëmijë, për djem dhe për vajza. Faleminderit që na ndiqni. Ju ftojmë të shikoni videot e ardhshme. Faleminderit.